Gati mi? Është një ditë e veçantë për të gjithë popullin shqiptar, sepse është dita e dëshmorëve, të lirisë, të luftës antifashiste nacionale shqiptare. Në radhë të parë, është dita e Qemal Stafës dhe gjithë trinjve dhe trejave të Shqipërisë që bën sakrificat më sublime për të rikthyer Shqipërisë lirinë dhe pavarësinë e saj, po njëkohësisht edhe për të vendosur Shqipërinë në anën e dur të historisë, në atë anë për fatë mirë në cilën ndodhemi edhe sot, dhe pikërisht sot është ditë nderimi për sakrificat e tyre, për flijimin e tyre, për ëndrat e tyre, por është edhe ditë reflektimi për të vendosur në plan par interesat e vendit, të tartnës të europiane, të stabilitetit, për mes dialogut, për mes bashkëpunimit, në mënyrë që ëndrat e tyre të realizohen plotësisht dhe në mënyrë që të nderojmë vërtet ashtu siç duhet kujtimin e gjithë atyre të cilët kanë bërë sakrificat më të mëdha, më sublime për të ardhmen e Shqipërisë. Faleminderit.